Pikat e ruajtjes së jetës së pushuesve, ose të njohura ndryshe si Baywatch, janë jashtë funksionit në plazhet e Durrësit. Edhe pse sezoni veror ende nuk ka filluar plotësisht, numri i aksidenteve detare është shtuar. Në të gjitha stacionet e plazheve të Durrësit, si Shkëmbi i Kavajës, Golem apo Gjiri i Larzit, vjetre mungesa e rojeve bregdetare, pavarësisht se prezenca e tyre do të mund të shpëtonte jetë. Pushuesit shprehen të shqetësuar nga kjo mungesë e domosdoshme e qendrave të tilla, ku nuk i kushtohet vëmendja e durr garancisë së jetës së tyre. Mirë është që të jenë, po, ku janë, janë. Kanë qenë në Vilipoj, kanë qenë. Po, kanë qenë vite tjera, unë nuk kam qenë si mirë. Po, them që e kanë vlerësuar fillimisht ato që e kanë në dorë këtë punë, ndoshta bashkia nuk di kush e ka. Plus që nuk kanë dhe mjete, sepse ai nuk mund të rrijë atje se patjetër se ai mund të mbytet atje 400 metra nga bregu. Kjo është e nevojshme, duke ditë që shumica njerëzve janë me fëmijë, normalisht duhet. Kjo është gjë kryesore. Normalisht po të ndollen rojet e plazhit, normalisht them se nuk duhet ndollin këto lloj gjëra, sepse ai për atë do paguhet edhe duhet ketë kujdes për gjithë njerëzit. Po më shumë problemi është te fëmijët e vegjël, të ketë një kufi për fëmijë, për të ketë një gjë të ndarshme, edhe ne mos trim gjatë gjithë kohës, normalisht po ti jesh me fëmijë, gjatë gjithë kohës nuk do jesh rahat. Kjo është gabimi më i madh, sepse ka fëmijë të vegjël, ka edhe çdo gjë më në përdet, nëpër plazhe duhet rrojë bregdetare për arsye se të siguroj jetën e fëmijëve, jetën e njerëzve, pavarësisht se kujdesen prindit apo gjyshit e tyre. Këtë me një kohë dhe do të ishe në çdo 5 metër një gabim. Të vetmet mjete që janë më eficiente përsa i përket ndërhyrjes në aksidentet detare janë ato të policisë kufitare, por distanca e tyre e largët me plazhet bënd të domosdoshme funksionimin e Baywatch-eve si një garancie dyfisht për të shmangur aksidentet detare. Ndërko, në disa prej stacioneve të plazhit, mungon sinjalistika mbi distancet e lejuara për notim apo informacioni veçorive të bregdetit.